Kush mendon se do ta fitoj këtë betejë? Musa Xhaferi apo Ali Ahmet? Ato do ta humbin të dy betejën. Se që 20 vjet veç krim, korrupsion, hajni, krejt, zeza. Çfarë mendon se duhet ndryshuar këtu? Duhet ndryshone politika e BDI-s që 20 vite e shkatruan popullin krejt. Çe kaç? Ato janë humbës të dy. Faleminderit. Kush do ta fitoj betejën, Ali Ahmeti apo Musa Xhaferi? Ali Ahmeti ka të fitojë. Ali Ahmeti 100% ajde fitoj atë. Qaq. U bu. Çka mendoni se kush duhet largohet nga skena politike? Zdi që dhe të thëmë gjënë. Me politikët fort pakës mirët. Një ishte sot një qeter ishe këtu në këtë veti ditë i nalte, thash jo, thash nuk kom programë, thash u për tej. Që se nuk me qeret nuk kom një arë lidhje. Në falish. Faleminderit shumë. Thash kjo kohë e partive nuk tijet për momentin se popullatët thash janë vetë në dilemë. Edhe popullata më nuk ka besim të askush. Këto të vetëm një mundësi të partit, sa do jetë se mundshme nga ona atine vetë personalisht familjarë dhe vetë që ka të votojnë. Se popullata vetëm ma e ka kri misionin. A me ndoni se duhet të largohen nga skena politike? Tash ma është te i kalu, ma është e ishë kohë politikanëve në skenë. Me 20 vite politikan, ajo të rekon se veç vjetrohet qdo gjanë. Tash janë kuadrët e reja. Rinia ka kuadrët reja tash për skena politike, edhe ata du të marin tash ndorë, dhe me thonë, politikën e re. Tri filloj një politike e re, ku nuk do të ekzistoj as korupcioni, po do të ketë drejtësi. Se kishtet nuk do të bëndë në qofë se nuk do të vazhdoj drejtësia. Spari herë drejtsin të kemi, pas të korupcionit do sulmohet, edhe do fitohet. Faleminderit. Që kjo është? Faleminderit. Për këtë lajmë, pra e cili është arestohet nipi Ali Ahmetit për trafikim me drogë? Nuk e di sa është e vërtet edhe si e kanë formuluar ata, edhe derisa nuk i kanë caktuar saktësisht me emën mbi emën, për cilin bëhet fjalë dhe asi, nuk mundet të folim asgjë më tepër. Po ajo mund tjetë vetëm një lajmë, por sa më e vërtet edhe sa i ka gjasat e sigurta të din vetëm dhe më thënë gazetarët ose ato policët që kanë kap rastin e njarjes. A që mendoni se kush dhe të fitoj betejan, Ali Ahmeti apo Musa Xhaferi? Unë mendoj se betejan dhe të fitoj a që do tjetë ma strateg politikanë, që do të organizojë dhe me thënë sa ma sigurët, sa ma mire dhe premtime që do t'i buje sa do t'jete i sigurët që t'i realizojë. Dhe me thënë argumentet vetë do të balafaqojnë me postin që luftonaj. Kush me ndoni se duhet të largohen nga skena politike, për fundimisht? Shqyjo, për këto fjallët që i ndëgjova për që do me thënë t'alëshoje, gjithmonë kanë se cila parti ka urejtje ndaj tjetërës, edhe si cili mundot atë suksesin të krije për veti. Por, ajo mund tjetë edhe strategi, dhe më thënë, politike, që dhe më thënë, njere shprehin urejtje, pastaj në përmjët të urejtjeve, gjdo njëna pitje do të miret parasinsh, dhe atërë analistët e definojnë atë definitivisht përfundimtar si do tjetë rezultati, dhe më thënë. A që ka mendoni për hyrjen e Aleancës për Shqiptarët në qeveri, a shpëton Artan Grubi? Po, ku ta di, kjo është, jënë parashtresa edhe, parashtresat edhe siguresat jënë diloj palesh edhe, besoj se do të bëhet një luft tash ma e madhe se tash shkaku i suksesit për integrimin e BE-s, dhe me thënë t'i plotësojmë ato kushtet që sa ma shpejt depërtojmë, ajo është një plus i madhë, por njerëzit ende nuk i kanë edhe qartë ato të mirat, vish ja din ato të këshia se normalisht kur hinë në BE standardet janë tullta të na, pas e për t'i arri ato standardet me finansa me ase, o është pak rënë një periud, por besoj dhe të kjetë edhe plotësu se ndinëma që do të stabilizojnë edhe do të arrije për një kotë saktuar, dhe më thonë, atë baraspeshen dhe më thonë standartit evropian.
kur përmendet bashkimin Europian ka dy kushte, do me thonë luftën dhe korupcionit edhe reforma në gjithësi. Si me ndoni ju? Shqyjo, korupcioni është për erë pika e parë, se gjdo korupcion i blokon finansat, paret. Paret nëse blokohen, faktikisht mungesën e madhe tek populli. Derisa jo nuk shpërndahat në për popull, që ta buja rjedhat e shëndosha edhe të sigurta, asë njerë nuk mund të kena sukses, dhe më thënë, të rritjesh. Kjo në pika e parë, në përmjet kësaj, nëse kjo i implementohet, dhe më thënë, bëhet siguresa e shtetit, që dhe më thënë, moskite korruptim, moskite ase, atëra automatikisht shkon të kushtet tjera që duhet të vinë në radhë. Edhe ajo pastaj, nëse finansat janë të bollshme, ato shumë shpejt i plotësojnë edhe kushtet që njerëzit janë më të kënaqur, të kenë vullnet më shumë, të kenë më shumë dëshirë, pune, ose më thonë ardhmërie, që të më thonë, edhe ne ta shohna sa më të shkëlqishëm ardhmërinë tonë, jo ta shohna gjithmonë zezë, si kur e shohna deri tash. Faleminderit shumë. S'ka përse.